Vajza Anglize, nga Daniel Silva. Pjesa 15. Ai în Provence, Francë. Në orën 5:18, u duk sikur koha u ndal. Gumzhima e largët e trafikut u fashit. Siluetat në sheshen e vogël ngrin, si të ishin figura vaji mbi një prej kanavacëve të Renoirit. Gabrieli, restaurusi, po e ekzaminonte për kënaqësinë e tij. Katër gjermanët ekstravagante po shikonin menyn në njërin prej lokaleve. Dy vajza skandinave të veshura me sandale po shikonin të hutuara një hartë rrugë prej letre. Një grua simpatike ishte ulur të këmba e kolonës dhe mbante në prerë një voglush që mund të ishte rreth 3 vjeç. Ndërsa një burr ishte ulur në kafenin me emrin La Provence, në shoqërinë vetëm një çante diplomatike metalike dhe mbushur me 100.000 euro. 100.000 euro që ishin sjell nga një njeri pa vendlindje, me emrin Paul. Gabrieli pa gruan me fëmijën në këmbët e kolonës dhe për një çast i doli para syve një skenë për gjakur. Pastaj hodhi sërish veshtrimin nga burri i ulur vetëm në kafenin La Provence. Tani me ora kishte shkuar 5:20. Kur ora e Gabrielit qënoi 5:21, ai burr u ngrit në këmbë, rrëmbeu çantën diplomatike dhe u nis. Gabrieli kujtoi bisedën me Lakruan. Ka ndonjë plan B nëse ndonjëri prej jush nuk paraqitet në takim? Po, ai do të shkojë në La Cezane, në kryet e rrugës. Sa kohë do të pres atje? 10 minuta. Po sikur ti të mos shkosh as atje? Atëherë nuk ka me marrveshje. Por pse një vrasës profesionist të mos shkonte të merrte një shpërblim të majm prej 100.000 eurosh? Sepse ai kriminal tani ndodhej në fundin e detit me zdej. 14 km në jug të Marsejt, me një plumb në kokë. René Brossardi nuk ishte se nga ta din të këtë, natyrisht. Andaj edhe Gabrieli mbante në dorë gati për ta përdorur celularin e të ndjerit. Ai e vështroi Brossardin tek sa u nis nga dalë në për rrugët me hije, gjithmonë me çantën diplomatike në dorë. Pastaj pa gjermanët, vajzat skandinave dhe nënën që mbante në prerë fëmijën, i cili i ngjallte kujtimet me të zjarta në thellësitë e errta të kujtesës së tij. Ora kishte shkuar 5:22, 8 minuta, mendoi ai, dhe do të niste kërkimin. Mjafton të një gabim, vetëm një gabim, dhe Madalena Hart ishte e vdekur. Ai vuri prap birën e buzë, por pas për jetimeve të fundit, shia e saj ju duk e nevrëqme. Pa prap gruan me djaloshen, këtëher i pashpres, teksa flakët glaberonin trupat e tyre. Në orën 5:25, i telefonoj sërisht Kellerit. Ku është ajo? Vazhdon të bëj gjiro. Shiko se mos poluan me ty, mos kondin një makin tjetër. Gjithnjë ka që pesimist jeti? Vetëm kur rrezikohet jeta e një femre. Kelleri nuk foli. Ku është tani? Nëse jam i sakt, duhet të jetë nisur për aty ku jeti. Gabrieli ndërpreu telefonatën dhe mori celularin tjetër. I ra numrit të Brossardit, vuri gishtin fort të mikrofoni dhe afroi telefonin të veshit. Zilja ra dy herë, pastaj u dëgjua zëri i Brossardit. Ku dreqin je? Gabrieli e shtërngoj edhe me fort gishtin të mikrofoni dhe nuk foli. Marcel, ti je? Ku je? Gabrieli e largoj celularin nga veshi dhe shtypi butonin që mbyll të telefonatën pa thënë asnjë fjalë. Pas 30 sekundash, i ra prap. Përsëri e mbuloj mikrofonin me gishtin e madhë dhe nuk foli. Brossardi e ngriti që në zilin e parë. Marcel, të kisha thënë të mos me merje në telefon. Ke edhe 3 minuta ko, ndryshe ika. Këtëherë, ishte Brossardi ai që e mbylli telefonin. Gabrieli e futi celularin e xhep dhe pastaj i telefonoi sërish Kellerit. Si shkoi? E pyeti anglezi. Ai mendon se lakruaja është gjallë, shëndoshe mirë, dhe në një vend ku nuk i kap mirë celulari. Shumë keq. Ku është ajo tani? Po i afrohet sheshit General de Gaulle. Gabrieli ndërpreu telefonatën dhe pa orën. Brossardi do të nisej pas 3 minutash. Do të ishte nervoz dhe i hutuar. Mund të dalonte që po e ndiqte një burr në këmbë. Sidomos, nëse ai burri kishte qenë duke pirë birrë në pubin irlandez, kur Brossardi ishte në La Provence. Por nëse Brossardi kalonte për anati njeriu kur të shkonte te makina, ndoshta kishte me pak gjasa të dyshonte për te. Ky ishte një nga rregullat e arta të shamronit për mbikëqyrjen fizike.
Ndonjëherë, thoshte ai, puna bëhet më mirë kur i del objektivit para syve, sesa kur i rri nga mbrapa. Gabrieli pa orën. Pastaj, sapo ajo shënoi 5:28, u ngrit nga tavolina e pubit dhe mori për nga rruga e Spariat me kasken nën situl. Le Cezane ishte lokali i fundit në të djathtë. Atje ku rruga merrte për në sheshin General de Gaulle. Brosardi ishte ullur në një tavolinë jashtë. Kur i kaloi pranë Gabrieli, i ndjeu sytë e francezit të shitë nga pas, por e strëngoi veten dhe nuk u kthye të shikonte. Motori ishte atje ku e kishte lënë, i parkuar pranë disa motorëve të tjerë, poshtë një pemë që sapo kishte nisur të rrezonte gjethe. Tri prej tyre kishin gjetur vend në shalën e motorit. Gabrieli i largoi me dorë, pastaj hipi dhe vuri kasken. Nga pasqyra e pasme, pasi si Brosardi u ngrit nga tavolina e tij dhe u nis për nga rruga e ngushtë. Disa sekonda më pas, francezi kaloi jo më larg se disa centimetra larg shpatullës së Gabrielit. Aq afër sa Gabrieli i ndjeu edhe aromën e kolonjës. Aq afër sa sikur pak fare të zgjatej, mund edhe t'ja kishte rëmbyer fluturimthi çantën diplomatike nga dora e majt. Me parë, Brosardi kishte mbajtur atë në dorën e djathtë, por tani nuk mundej, sepse të djathën e kishte të zënë me celularin të cilin e kishte mbështetur fort te veshi. Gabrieli ndezi motorin kur Brosardi hyri në sheshin General de Gaulle, duke kthyer kokën sa në një rënon sa në tjetrën, si gryka e një tanku në kërkim të një objektivi për ta azgjësuar. Në shesh kishin filluar shëtitjet e pasdites së vonë. Kishte aq njerëz sa që ai me siguri do të kishte humur nga sytë, po të mos që për çantën diplomatike, e cila shkelqente si një monedhë sa po dal nga fabrika në muzgun e herët. Kur ju afrua grupit e njerëzve, Brosardi e kishte futur sërish në gjep celularin dhe po hapte derën e përparme të Mercedesit e zi E-klas, i cili ishte parkuar në një cep. Teksa ulej në ndenëse, një Renault bisht prerë i kaloi anas dhe me pas u kthye në bulevardin La Republique. Të njëjtën gjë bëri edhe Mercedesi pas 10 sekundash. Teksa e shite këtë, Gabrieli vuri buzën e gaz nga knasia që ju kishte shkuar kaq mbarë. Ndo njëherë, mendoj ai, me mirë t'i dalish për balë ati që gjërmonë sësa t'i rish nga pas. Ndezi motorin dhe kaloi letë për mes trafikut pa jandar sy dritareve të pasme të Mercedesit. Mjaftonte vetëm një gabim dhe një vajzë ishte e vdekur. Ata ecën në për bulevardin La Republique, për në rrugën d'Avignon, e me pas morën për nga Veriu. Për ndonjë 2 km, syti zun vetëm dyqane dhe semafor. Por dal nga dal, dyqanet u zavendësuan nga bloqe palatësh dhe shtepi, e pakaluar shumë, e pan veten duke u dhëtuar për mes një rrugë me 4 kursi. Pas një kilometri e gjysmë, majta styre u shfaq një pikë karburanti. Kelleri uli shpejtësinë dhe ndezi sinjalin, e Mercedesi e parakaloi me njëherë. Pastaj kursit u reduktua në dy. Gabrieli ju afrua Mercedesit me afro 50 metra dhe Kelleri vinte me njerë pas ti. Në atë kohë, dielli kishte përënduar dhe mbrëmja e vjeshtës po binte me shpejtësinë si parit që mbyll një shfaqje. Qiparisat dhe pishat për gjatë rrugës u kthyen nga të gjelbra në të zeza e me pas i përpiu plotësisht errësira. Teksa pejzazhin e mbulon të terri, bota e Gabrieli të tkur. Ajo kishte vetëm drita të bardha të përparme, drita të kuqe të pasme, gurgullime në motorit të ti dhe fërshëllime në Renaultit të Kellerit disa metra pas ti. Sytja kishte ngullur Mercedesit e René Brosardit, por me mendje po shihte një hartë të Francës. Në këtë pjesë të Provencës, qytetzat dhe fshatrat ishin pothuajse të ngjitur me njëri tjetrin, si një kolon perlash. Por nëse vazhdoni në atë drejtim, ata do të kaloni në Vaucluse. Atje, në Luberon, fshatra do të rraloheshin dhe terreni ishte më i ashpër. Ndoshta atje e mbanin, mendoj ai. Në ndonjë vend të izoluar, në ndonjë vend ku të qënte vetëm një rrugicë ngushtë. Kështu do ta kishin shumë të thjeshtë ta vëzhgonin çdo lëvizje, këdo që mund të shkelte aty pari. Kaluan në rrethinat e një qytetëse me emrin Lignan. Aty, Mercedesi u ndal në një parking të shkretuar, ku shiteshin edhe poçari ceramike për kopshte. Gabrieli dhe Kelleri u detyruan ta parakalonin. Rreth 200 metra me tutje ishte një rreth rrotullim. Një rrugë të qënte në Saint Cana.
një tjetër me vogël e rognes. Gabrieli i bëri shenjë me dorë kelerit që të merrte për në Saint Cana. Pastaj, ai vetë u nis drejt rognesit dhe kërkoj me njëherë strejë në hije në një muri me bloqe. Vetëm një qasë me pas, unë dje zhurma e Mercedesit nga pas. Vetëm se këtë herë në timonin e ti, ishte Brosardi dhe gruaja të cilin Gabrieli për herë të parë po e shuan të mirë, po shete me qëllim nga pasyra e krau të pasagjerit. I telefonoj me njëherë kelerit dhe e vuri në djeni. E detyroj vetën të numron të nga dal deri në 10 dhe pas kësaj hyri prap në rrugë me motorin e ti. Rrugës për në Rognes, koha duke i sikur nuk kalon të fare. Rruga ngushtua, tere i natës u thellua dhe ari sa vin të e bëj me i ftat. Kurse rruga me e përpjet, sa me shumë i afroeshin rrezës e Alpeve. Një hen të rëshërikshe për videj hera herës me sreve, duke e ndryquar pejzajin për një qast, e duke u kredhur në ërsir vetëm një qast me pas. Të dyja anët e rrugës ishin buluar me vreshtat e regullta e të pastëta, si ushtarët e nisur për në luftë. Përveç tyre nuk shihej asnjë gjurmë tjetër jete. Nuk të zinte syri asnjë dritë dhe rruga ishte e shkretë, përveç Mercedesit të zi e klas. Gabrieli dhe Kelleri ruanin një largësi që u lejon të mos i pikaste Brosardi. Sa herë që i jepe i mundësia, Gabrieli udhëtonte duke e fikur dritën e përparme të motorit. Me erën që i përplasej në fytyrë, duke e penguar në një farë mënyre edhe të shihte mirë, ati ju duk si kur po udhëtonte me shpejtësi në tingullit. Teksa i afroheshin në rrethinës e Rognesit, me në fund u duken disa makina e kamion. Në qendër të qytetës, Mercedesi bëri ndalesën e dytë, jashtë një dyqani me produkte mishi, pranë të cilit ndodhej edhe një pastiçeri. Kelleri parakaloi sërish me shpejtësinë, ndërsa Gabrieli arriti të fshihej nën strehën e një kishe të vjetër. Atje, pasi si gruaja doli nga makina dhe hyri vetëm në dyqan. Doli pak minuta më pas, me disa çese plastike në dorë, të mbushura me ushqim që sipas Gabrielit, dukej se mjaftonte për të ushqyer një familje të tërë dhe për t'i lënë ndonjë kockë edhe ndonjë pengu. Faktit që ndaluan për t'u furnizuar, tregonte se Brosardi nuk dyshonte që po e ndiqnin, dhe gjithashtu se ata po i afroheshin vendit për ku ishin nisur. Gruaja i futi qeset me ushqim në bagazh, dhe pasi hodhi një herë syti në rrugën e qetë, zuri vend sërish në ndenjësën e përparme. Brosardi e nisi makinën para sa ajo të mbyllte të dere. Eci me shpejtësi në për rrugët e Centroville dhe me pas u kthye në D543, një rrugë me dy kursi, e cila kalonte nga Rognesi për në rezervuarin e Saint Christophe. Ma ton rezervuarit kalonte lumi i Durans. Brosardi e kaloi urën si për ti në orën 6:30 dhe me pas hyri në Vaucluse. Vazhdua në verimes fshatrave piktoresk Cadene dhe La Marine, para se të zbresnin shpatet jugore të Massif du Luberon. Në rafshnaltat e Luginës për gjatë lumit, Gabrieli mbeti 1 kilometër ose diçka me shumë mbrapa Brosardit. Por në ato rrugë me erë, i duhej të ngushtonte distancën dhe të mos humbiste nga sytë. Teksa kalonte nëpër një fshat të vogël, se që kapi një frikë se mos Brosardi me në fund e kishte kuptuar se po e ndeshin. Por kur Mercedesi vazhdoi pa e prishur të rezin, edhe për ndonjë 10 kilometra të tjerë, frika e tij u shua. Vazhdoj të udhëtonte nëpër natë, duke kaluar muret e gurta dhe fushat e mbjella që shëndrinin në dritën e hënës, pa ja ndarë sytë për asnjë qast dritave të kushit të pasme të Mercedesit dhe pa shitur nga mendja një vajzë të panjohur. Më në fund, Brosardi u fut në një të qarë me spemve dhe u zhduk. Gabrieli nuk guxoi ta ndiste më njëherë, kështu që vazhdoj edhe 1 kilometër me tutje e pastaj u kthye mbrapsht. Rruga të cilin kishte marrë Brosardi ishte e pastruar mirë dhe me zër mund t'i mbante dy makina. Ajo e nxori Gabrieli në një lugin të vogël me fushat e kultivuara, të cilat ndaheshin nga gardhe me shkure dhe rejsta pëmësht. Në lugin të zinë të syri tri vila, dy në skajnë përindimor dhe një në atë lindor, pas një vargo me qiparisa. Mercedesi nuk duke i askund. Gabrieli për logariti kohën që ishte dashur për të mbëritur deri aty, pasi e humbi nga sytë Brosardin dhe sa kohë do të ishte dashur ati që të mbërinte në secilin prej vilave. Pastaj që ndroj në anë të motorit, duke i hedhur sytë sa në njërën anë të luginës, sa në tjetërën.
dhe duke menduar se brosari duhet të ndalonte patjetër diku aty, dhe kur të ndalonte do të dalloi më një herë nga dritat e frenave. 10 sekonda më pas, Gabrieli nuk pa më nga vilat në perëndim, të cilat ishin më pranë tij, dhe përqendroi veshrimin në vilën lindore që ndodhej më larg. Atëherë e pa një dritë kuqe që shëndreu si drita e një shkripse. Aty për aty u duk sikur ajo pluksoi mbi çiparisat. Pastaj u shua dhe Lugina u kordh edhe një herë në errësirë. Pjesa e 16. Luberon, Francë. Fshati më i afërt kishte vetëm një motel të frikshëm, kështu që ata udhëtuan deri në Apt, ku u regjistruan në një hotel të vogël në zonën e qendrës së vjetër. Restoranti i tij ishte bosh dhe shërbente vetëm një kamerier i moshuar. Ata hëngre në tavolinat e veçanta dhe pastaj ecën në rrugët e qeta e të errta që të qënin në bazilikën e vjetër të Shën Anës. Bazilika mbante erë qiririt e djegur dhe pak erë myku. Me kokën të ngritur let nga njëra anë, Gabrieli studioj altarin kryesor dhe pastaj ul pran kelerit, para një resti qirin që digjeshin nga dalë. Anglezi kishte vendosur duart para fytyrës në shen lutjeje dhe kur foli, tingulli i zërit e ti doli me shumësi e hona e një përshpërime. Ajo kishte të drejtë. Kush? Signadora. Mund ta kem gabim, i tha Gabrieli duke ngritur syt nga kupola. Por sikur nuk mbaj mend se Signadora të përmendi do një vilë në një fush agrikulturore në Luberon, ama përmendi detin dhe malet. E pastaj? Ata e kanë sjellat nga deti dhe tani po e fshehin në male. Ndoshta, ja ktheu Gabrieli, sepse mundet edhe ta kenë shpërngulur në ndonjë vend tjetër, ose mund ta kenë vrarë fare. O Zot, përshpëriti keleri. Se duhet të jesh gjithmonë kaq pesimisti. Mos harro se ku je, Christopher. Kelleri u ngrit në këmbë, eci deri te qirinit e pandezur dhe ndezi një prej tyre. Ishte gati të kthehej kur pa Gabrielin që ja kishte ngulur syt kutisë ndihmave. Nxori disa monedha nga xhepi dhe i hodhi një nga një në kuti. Tingulli i tyre i hajnë për gjithë kupolen edhe pas e ai ul në vend. Kalon shumë kohë në kishat katolike, e pyeti. Me shumë nga çmendën ti. Kelleri rimori pozicionin e lutjes. Gota e kuqe e qirinjeve kushtimore lëshoi një hije ngjyros në fytyrën e tij. Le ta zem, tha i pas pak, se ndoshta vajza është diku tjetër. Por të mos harrojmë edhe se të gjitha faktet na sjellin vetëm këtu. Përndryshe, as Brosardi nuk do të kishte ardhur këtu, por do të ishte në Marsej, duke pritur prenë e radhës. E vetëmja gjë që e shqetëson atë tani, është përse nuk u shfaq lakruaja në vendin e takimit për të marrë paratë e tij, dhe kur t'i thot Polit atë që ka ndodhur, Polit do të nxehet. Me duke se ti nuk rri shumë me kriminel, apo jo? Rri me shumë nga çmendon ti, ja ktheu Gabrieli për herë të dytë. Brosardi nuk do t'i tregoj Polit asgjë për atë që ndodhi sot në AI. Ai do të thotë se gjithçka shkoi sipas planit dhe do t'i mbaj për veti ato para. Nejse, jo të gjitha, sepse ma do mendja se do t'ja jap një pjesë asaj femre se ka me vete. Gabrieli po haj me kokë nga dalë, si kur kelleri kishte thënë fjalë të shenjta. Pastaj ktheu let kokën dhe pa një grua që po ngjitej në qendër të anijatës. Ai kishte flokë të errët, të krehura drejt, ballë të lartë dhe kishte veshur një pardysy sintetike me rrip në mes. Takat e saj, ashtu si monedhat e kellerit, bënin një hunë në hollin e madh të kishës. Kur ndaloi përpara altarit kryesor, ajo bëri kryq sipas traditës. Ball, zemër, shpatulla e majt, shpatulla e djathtë, u ul në anën tjetër të anijatës dhe nguli veshtrimin të kryqi. Mënyra e vetme për të mësuar nëse ajo është atje apo jo, foli pas pak Gabrieli, është ta vëzhgojmë vilën për një kohë të gjatë. Por këtë nuk e bëjmë dot pa gjetur një vend të mirë vrojtimi. Kelleri u ngrys në shenjë mohimi. Tani foli si agent i vërtet, i tha. Çfarë do të thuash me këtë? Që ti dhe ata të sere sate nuk bëni dot punë në teren, pa ju siguruar katin më të mirë të një hoteli me 5 yje. Hebrejnët nuk bëjnë camping, Keller. Herën e fundit që u provuan, u enden për 40 vjet në përshkëthetir. Mojsiu do ta kishte gjetur me shpejt tokën e premtuar, sikur ta kishin u theshur
disa djem nga regjimenti. Gabrieli hodhi syt nga gruaja me pardesyn sintetike. Ajo vazhdon të t'ja ngulte syt kryqit pas një shprehje në fytyrë. Pastaj pa nga Kelleri dhe e pyti, si do t'ja bëj? Jo si do t'ja bëj, mja kthej Kelleri, por si do t'ja bëj unë, sepse do t'veproj i vetëm, si atëherë kur isha në Irlandën e Veriut. Do të gjej një vend dhe do të fshijem, vetëm, me një palë dylbi dhe një qëndë, si dikur. Po si kur të kapë ndo një fshatar që punon tokat. Fshataret nuk e dalojnë dot një njeri të sasit edhe si kur t'ju dalë parasyve. Jo me kur është i fshirë, tha Kelleri dhe pa një qast nga qirinit. Njëherë, ndenja dy javë në një papafingo të Londrës, ruaja një të dyshuar si terrorist Iras, i cili banonte në rrugitën për bol. Familia katolike poshtmeje nuk e mori vesh asnjëherë se unë jetoja një katë si për tyre. Nuk e marën vesh as kur u largova prej atje. Çu bë me atë terroristin? Ai pasoi një aksident. Me erdhi keq. Ishte pishtari vërtet i llojit të tij. Gabrieli ndjeu hapat dhe kur u kthye pa gruan me pardysy të delte nga kisha. Sa gjatë mund të qëndrosh në atë lugi? Nëse kam ujë dhe ushqim sa duhet, mund të rri edhe një muaj, po them se 48 orë duhet të me mjaftojnë për të zbuluar nëse e mbajnë atje vajzen apo jo. Ato janë 28 orë që nuk na vinë më. Mos ki me rak, do t'i përdorë si duhet. Çfarë të duhet prej meje? Po të me qaje deri atje, nuk bën keq. Ama sa të vë këmbë atje, harron. Atëherë nuk e ke problem nëse shkoj për disa orë në Paris. Zdreqin kërkon ti në Paris tani. Ndosta ka arkua të flasë me Graham Seymourin. Kelleri nuk u përgjigj. Ke ndonjë problem, Christopher? Jo, po mendoja që unë do të rrezikoja kukën për 2 ditë, ndërsa ti e ke mendjen të shkosh në Paris. Po deshe, e rrezikoja unë kukën këtu, dhe shko takoje ti Grahamit. Jo, tha Kelleri, duke i rënë Gabrielit shpatullave. Shko ti në Paris. Është vendi i duar për agentet spitullaqë. Kishin ko pa vend mirë gjumë në sy, kështu që u kthye në hotel 10 minuta njeri pas tjetrit dhe u vendosën në dhomat për kace. Gabrielin e zuri gjumi tëp për 10 minuta dhe kur u zgjua, në dhom kishin rënë rrezet e para të dielit. Kur zbritin në restorant, Kellerin e gjeti atje, të krejur e të ruar dhe duke që kishte bërë gjumë të mirë. U përshëndetën me kokë si dy të panjohur. Mes tyre që ndrën të një rresht tavolinasht, të shtruara me mbulesat e bardha. Ata hëngren me nxes në heshtit e plot. Me pas u këthyë në qendrën e vjetër të qytezës, këtërë për të bërë tablerjet e vogla. Kelleri bleu një palto, një bluz leshi në ngjyrë të erët, një qamë të shpine dhe dy mushama rezistente ndaj ujit. Bleu edhe uj mjaftueshëm, ushqim të konzervuar dhe qanta plastike nga ato që mbyllen me zinxhirë. Me pak fjalë, gjera që do të ndimonin të mbjeton të për 28 orë. Pas blerjeve, hëngren bashkë një drejk të bolshme. Por Kelleri nuk e vuri vere në buzë. Ai undërua kur Gabrieli po kthej për mes maleve, buzluginës e vogël me tri vilat e saj. Dhe nuk foli as një fjalë të kësa ju largua, si një drejk kur ndjen ere në gjatarit. Deri atëherë, dielli kishte përënduar. Gabrieli i telefonoi Graham Seymourit në Londër, përmendi emrin e një vendi në Paris dhe mbylli telefonin. Atë nat, Zoti në urtësinë e tij të pamat e pa të udhës të dërgonte një stuhi vjeshte në Luberon. Gabrieli ishte shtrirë në dhomën e hotelit duke dëgjuar shiun që përplasej mbi xhamat e dritares dhe mendonte për Kellerin që gjendej i vetëm në mes të baltës, në luginën me tri vila. Me ngjesin tjetër, ai hëngre në restoranin e hotelit, në shoqërinë e gazetave dhe kamarierit thinjësh. Pastaj shkoi në Avignon, ku blev një bilet treni për në Paris. Pjesa 17. Paris. Kisha filluar të mendoja se nuk do të merreja asnjë lajm prej teje. Kan kaluar vetëm 5 ditë, Seymour. 5 dit mund të jenë një përjetësi kur të rri kryeministrit e koka. Ata po ethnin për gjatë kohët de Montebellos, pranë bokuenistit. Gabrieli kishte veshur një palë gjinse denim dhe gjaket lekure, ndërsa Seymour një palto Chesterfield dhe një palë këpuz të bëra me porosi që dukeshin si kur nuk kishin shkelur kur në tokë, po
për vetëm në tapetet e zyres e ti dhe ato të zyres e kryeministrit. Pavarësisht nga rrethonat ku ndodheshin, ai dukej në qejf. Kishte kohë që nuk keste rrugëve patrullrojat e ti, qofë në Paris apo kudo tjetër. Ti ke komunikim të drejt për drejt me të? E pyeti Gabrieli. Me Lancasterin? Gabrieli pohoi me kokë. Jo më, ja kthev Seymouri. Tani ka caktuar Jeremy Fallonin si sufler. Po me atë si komunikoni, drejt për së drejti dhe me shumë dashuri. E di njeri tjetër për përfshirjen tënde në këtë çështje. Seymouri tundi kokën. Në lidhje me këtë çështje, veproj vetëm në kohën e lirë, kur nuk duhet të merre me 20.000 jihadist, të cilët e konsiderojnë ishullin ton të bekuar si shtëpinë e tyre. Si po ja del, shefi im dyshon se jam duke u shitur informata sekrete armiqve tanë, ndërsa gruaja është e bindur që kam dashnore. Përveç këtyre, gjithçka tjetër po shkon mirë. Seymouri u ndal në një nga tavolinat e lokalit dhe hodhi një sy për rreth. Me kurriz, Gabrieli përshkroi me sy picrues rrugën se mos po i vëzhgonte njeri. Se mos shihte ndonjë pozicion të dyshimt, a ndonjë fytyrë që mund t'i dukej e njohur. Era kishte nisur të krijonte valzimet e leta në sipërfaqen e ujit të lumit. Kur u kthye, ai e pa Seymourin me një kopje të vjetër të librit Konti i Monte Cristos në dorë. Si mendon, e pyeti Seymouri. Historia klasike e dashurisë, gënjeshtra dhe tradhi, ja ktheu Gabrieli. Të pyeta nëse mendon se po na vëzhgojnë. Kam përshtypjen se të dyja dolëm të vinim në Paris pa tërhequr vëmendjen e miqve tanë të përbashkët të shërbimit sekret francez. Seymouri e ktheu vellimin e Dumas në vendin e tij në Sten. Pastaj teksa nisën të ecin sërish, futi dorën e xhepin e brendshëm të paltos Chesterfield dhe nxori një zarf. Këtë kishin lënë brëm, poshtë një stoli në Hampstead Heath, tha ai duke ia zgjatur zarfin Gabrielit. Edhe dy ditë kohë, në të kundërtën, vajza është e vdekur. Akoma nuk kanë kërkuar gjë. Po, tha Seymouri, nuk kanë kërkuar gjë, por kanë sjell një fotografi tjetër, e cila vërteton se vajza është gjallë. Si ju abën me dije se ku ndodhej zarfi? I telefonuan Simonit në celularin e tij. Kishin përdorur një pajisje për ndryshimin e zërit. Simoni e mori zarfin kur po bënte vrapin e mëngjesit, herën e tij të parë dhe të vetme që bënte vrap në mëngjes. Mua ma dha Jeremy Falloni sot në mëngjes. Nuk besoj se është nevoja të ta them që situata në kryeministri është shumë e nderë në këto çaste dhe do të përkeqësohet besoj. Ti nuk e bër asnjë përparim. Në fakt, tha Gabrieli, un kam përshtypjen që e kam gjetur, por pyetja ime është, çfarë do të bëjmë tani? Kaluan urën Petit Pont dhe nisën të ecën nëpër shëtitoren jashtë Notre Dame. Gabrieli tregonte me qetësi se si kishin shkuar gjërat deri më atëherë. I tregoi se njeriu me të cilin kishte drekuar Madalena Hart, ditën kur u zhduk, i ishte prezantuar asaj me emrin Paul. Se Poli me pas kishte pajtuar një kriminal francez me emrin Marcel Lacroix për ta kaluar Madalenën nga Korsika për në Stere. Se Lacroixja kishte negociuar për të marrë edhe 100.000 euro për shërbimin e ti. Para që do t'i dërzoheshin nga një njeri me emrin René Brossard në qytetin francez të AI. Gjithashtu, i tha Seymourit se Brossardi, pasi nuk ishte mundur të bënte dorëzimin e parave, ishte nisur me njëherë për në malet e Liberonit, në një luginte izoluar bujqore, ku ndodheshin tri vile. Ti mendon se Madalena gjendet në një prej atyre tri vileve? René Brossardi është emri i njohur në botën e krimit në Marseille. Nëse nuk i ka shkrepur në kokë të prodhoj verë, ka vetëm një arsye që mund ta ketësuar atë atje. Seymouri tundi kokën. Policia franceze ka mëse një muaj që e kërkojnë Madalenën, tha ai pas pak. Kurse ti e gjen për 5 ditë. E po unë jam me i zotë se policia franceze. Prandaj edhe unë të drejtova ty. Para tyre, një grup të rinjësh nga Evropa Lindore po pozonin për të bërë një fotografi me katedralën në sfond. Gabrieli mendoi se mund të ishin Çek ose Slovak, por nuk ishte i sigurt. Nuk i kupton të dhëtë mirë gjuhët slave. E drejtoj Seymourin majtas dhe ecën përgjat kafeneve me turist që përshkonin rrugën Darkol. Nuk besoj se të vjen keshë nëse të bëj disa pyetje, apo jo, e pyeti Seymouri. Graham, sa me pak të dish, aq me mirësht, me besa. Sa për mohabet,
e po me që po ngulkem. Si e more vesh për polin? Këtë nuk ta them dot. Ku është Marcel Lakruaja? Këtë më mirë të mos e dish. Kush po e veshgon vilën? Një bashkëpunëtor. Nga byroja? Jo tamam. E po me informove sa me s'ka. Gabrieli nuk foli. Sa diti për polin. Flet rjedhshëm frëngjisht, por ka theks. E ndryshon pamjen si pas rastit dhe duke se i ka qejë filmat. Çfarë po përpiqesh të më thuash? Gabrieli i shpjegoj se Marcel Lakruaja e kishte parë polin në festivalin e filmit në Cannes dhe për plumbin që Christopher Kelleri, një renegat i sasit, të cilin qeveria britanike e dinte të vdekur, i kishte dhënë Lakruas. Ky poli me duket si profesionist. Profesionistës, tha Gabrieli. Ishte miqësuar me Madalenën para se ta vreste. Kjo është teoria jote. Është të qarë që ata janë një orë disa ditë kur ajo u zhduk, tha Gabrieli. Nëse gjatë atyre orëve u bën shok, dashnor apo po ku ta dijon se çfarë, kjo mund të hajë diskutim. Por them se mënyra e vetme për të mësuar sakt është që të pyesi Madalenën. Sa ko keqe e vëzhgon vilen? Me pak se 24 orë. Sa ko ju duhet për të vendosur nëse ajo është atje apo jo? Këtë mund të mos e mësojmë dot kur gram. Sa ko ju duhet? Nuk u dorëzua Seymouri. Edhe 24 orë të tjera. Kështu na mbetet vetëm një ditë deri në përfundim të kohës që kemi në dispozicion. E vetmja rrugë që mbetet është t'ja japësh informacionin tim autoriteteve franceze. E si tu përgjigjem kur të më pyesin se ku i mora këto informacione? Pyeti Seymouri. Thua jo që ta tha një zog në vesh. Sa jo ndonjë histori bince për ndonjë informator ose ndonjë përgjim bisedash telefonike. Gram, më beso, nuk kam për të të bërë presion për burimin. Ta zem se ata do t'a shpëtojnë. Çdo të ndodhë pastaj, pyeti Seymouri. Dhe aty për aty, ju përgjigj vet pyetjes së ti. Atëre do zbulohet se ajo ka pasur një lidhje me kryeministin. E me pas, si francezë që janë, do t'ja përplasin Lancasterit në fytyrë e do t'a bëjnë publike. Mund edhe të mos e bëjnë. Por Lancasteri nuk mund të rrezikoj. Ti me kërkove ta gjeja dhe unë besoj se e kam gjetur, tha Gabrieli. Tani po të kërkoj ta shpëtosh. Po shkovë unë atje, do të ketë të vdekur. Franceze do të mendojnë se ishte një larje e sapesh mes bondash. Gjera që ndodhin shpesh në këto anë, tha Seymouri, dhe pasi ndaloj për pak shtoj. Sidomos nëse jeti këtu. Gabrieli bëri sikur nuk e dëgjoj fjalinë e fundit dhe tha. Po nëse arrit ta shpëtoj, çfarë të bëj me të? Ku ta qoj? Sillën në Britani, se atje merremi ne me të. Po si do të ambulon e historinë e rishfaqjes e saj? Njerëzit zhduken dhe rishfaqen prap gjatë gjithë kohës. Po sikur ajo video të bëhet publike. Nëse vajza nuk është me e zhdukur, nuk ka skandal. Do t'i duhet një pasaport. Kam frikë se nuk të ndimoj dot për këtë. Pse ju? Sepse unë nuk mund të nxjerr pasaport të re për të, me fotografinë e saj, pa ngjallur dyshime. Pastaj, shtoi Seymouri, ti dhe ata shokët e tu, sikur jeni me të Zotit për të bërë pasaporta false. Ne kemi për detyrë të jemi të Zot. Për një qast, ecën pa folur në për rrugën gjithasht të heshtur. Gabrieli nuk ishte me kundërshtime, as pyetje. Mund të thoshte vetëm ju, gjë për të cilën nuk ishte i përgatitur. Ndoshta ajo mund të mos jetë në gjendje të përballoj udhëtimin, e theu heshtin Gabrieli. Madje për shumë kohë mund të mos jetë në gjendje për asgjë. Ç'mendon ti të bëjmë? Nëse ajo është vërtet në vil, nisi Gabrieli, edhe nëse ne arrim ta nxjerrim prej atje, do të na duhet ta çojmë në një nga bazat tona në Francë dhe ta lajmë, ta rregullojmë. Unë do ta sjell edhe një skuadër me mjek dhe disa vajza të mira që ti bëjnë shoqëri. Po kur ajo të jetë gati për televizor, atëherë do t'i ndryshojmë pamjen, do t'i bëjmë fotografi dhe do t'i përgatisim një pasaport izraelite. Vetëm atëherë do t'a kalojmë përmes kanalit dhe atëherë merruni vetë me të. Kishim bërritur në fund të rrugës, e cila kishte kthyer në anë të Notre Dame. Seymouri rregulloi shallin dhe bëri sikur po admironte harxhet e tij të thyera. Nuk ma tregove vendodhjen e asaj vile, thaj me indiferencë. Do ta marrësh vesh së shpejti. Po Marcel Lakruaja? A i vdiq, tha Gabrieli. Seymouri u kthye nga ai dhe i zgjati dorën.
mund të bëjnë ndonjë gjë për ty. Po, shko në garë dy nord dhe pastaj atje merë trenin e parë për në Londër. Por është gati 2 km larkë që këtu. Do të të bëjmë mirë të ecësh pak, Graham. Mos ma merë për tërës, për dukesh për faqet e zezë. Por doli se Seymouri nuk e mban të mend rrugën e kthimit për në garë dy nord. A ishte nga MI5, pra vinte në Paris vetëm për konferenca, për pushime ose për të gjetur dashnorën e rëmbyer të kryeministrit të tij. Gabrieli ja dha udhëzimet duke i përshpëritur në vesh dhe pastaj e ndoqi deri në hyrjen e stacionit, ku Seymouri u zhduk mes një mëri lypsish, shpërndarësish droge dhe shoferësh taksish afrikan. Kur mbeti sërish vetëm, Gabrieli përshkoi sheshin de la Concorde me motor dhe me pas eci në këmbë deri në ambasadën e Izraelit në rrugën Rabalaj. Pasi i bëri një telefonat kortezie shefit të tij, ai u lidh me zyren operative në bulevardin Mbreti Seul për të kërkuar një vend strehim në Francë dhe krijimin e një grupi për pritjen e pengut. Pas 5 minutash, ata e telefonuan vet dhe i thanë se një grup prej 3 vetash do të ishte gati për 24 orë. Po vend strehimin e sigurt, kemi marrë një pronë të re në Normandi, jo shumë larg nga stacioni i tragjeteve në Cherbourg. Çfarë pronë është? Ka 4 dhoma gjumi, një kuzhinë dhe pamjet e mrekullueshme të kanalit. Po të duash, të sjellim edhe punëtor shtëpie. Gabrieli mbylli telefonin dhe mori çelësat e shtëpisë që ndodheshin aty. Ora po shkonte 4:01. Mund të mbërrinte në kohë për të marrë trenin e orës 5 për në Avignon. Kur mbërriti, ishte e rësuar, dhe ajo kthye në hotelin e tij në Apt. Atë mbrëmje nuk binte shi, vetëm se shkulmat e forta ere rrihnin rrugët e ngushta të qendrës së vjetër të qytetit. Gabrieli u shtri në strat pa u ndërruar, si për të solidarizuar me Kellerin. Mëngjesin e ditës tjetër piu kafe me shumë se zakonisht. Nuk keni fjetur mirë, zotri, e pyeti kamerieri i moshuar. Nga era, ja ktheu Gabrieli. Po, fryen eret mërshme, po ai kamarieri. Tabela në hyrje lexonte Agjencia Imobiliare e Liberonit. Duke marrë sjelljen skeptike të Herr Johannes Klimpit, para se të hynte, Gabrieli kaloi një çast duke parë me vëmendje fotografitë e pronës, të cilat varreshin e dritaret e saj. Një grua, ndoshta në të 35-tat, e përshëndeti. Ajo kishte veshur një këmishë me ngjyrë të errët dhe një bluzë të bardhë të lirshme. Dukej se nuk i pëlqeu mënyra fjalë pak e Herr Klimpit. Në fakt, pak gra e pëlqenin atë. A i tha se i kishte pëlqyer shumë prona dhe se do të kthehej për të qëndruar me gjatë aty. Nuk rrihet në hotel, kishte përfunduar. Për ta shijuar vërtet Liberonin, ai do të merrte me qira një vilë dhe jo një vilë do si do. Duhet të kishte një vilë madhështore, në një zonë pak të rarë nga turistët. Herr Klimpi nuk ishte turist, por udhëtar. Ky është ndryshimi domethënës, kishte këmbullur ai. Edhe pse gruaja asë mund ta kuptonte këtë. Diçka në sjelljen e Herr Klimpit e bëri atë mendonte se kjo do të ishte një përvojë gjatë. E sa kishte parë ajo si ai. Me siguri do t'i shikonte të gjitha pronat dhe si përfundim nuk do të pëlqente asnjë. Megjithatë, kjo ishte puna e vetme që ajo mund të gjente në këtë vend, që la pa mend Herr Klimpin. Kështu që i ofroi atij një kafe nga makineria dhe i tregoi të gjitha broshurat me gjithë entuziazmin që mundi. Ishte një vilë shumë e bukur në veri të Aptit, por që ati ju duk si zonë këmsorësh. I tregoj edhe një vilë të përsa mobiluar në Menerbes, por kupshti i saj ishte shumë i vogël dhe mobilet të për moderne për shijen e ti. Pastaj i tregoj edhe një pronë të madhe në periferi të Lakostës, e cila kishte edhe një fushë tenisi dhe një pishin të brëndshme. Por këto lukse, duke se fyenin prirjet socialdemokrate të Herr Klimpit. Kështu, ajo vazhdoj t'i tregon të ati vilë pas vile, qytet pas qyteti, deri sa mbeti vesh një pronë në jug të Aptit, në një lugin të vogël bujtësore, me një tokë të mbjellë me vreshta dhe trumza rrotullsoj. Kjo me duket e mrekullueshme, tha Herr Klimpi. Por është pak e izoluar. Kështu me pëlqen. Kjo i pëlqen të edhe asaj gruaje, madje sikur të kishte mundësi, ajo do ta kyste Herr Klimpin në pronën më të izoluar të Francës, e do të hidhte çelësat në det. Megjithatë, nuk shprehu zemrat dhe ja tregoi çdo dhomë të shtëpisë. Nuk e di pse, por ju duk se ati interesante më shumë hyrja e saj, edhe pse ajo nuk ishte asgjë interesante. Ishte vetëm një portë rënd prej druri,
pas të cilës të zinte syri një tavolinë të vogël dekorative dhe dy palë shkallë me gurë gëlqëror, njëra prej të cilave të qënte në katin e dytë të shtëpisë, e tjetra në bodrum. Ka ndonjë mënyrë tjetër për të zbritur në bodrum, përveç me anë të shkallëve? Jo, as ndonjë hyrje nga jashtë për në bodrum. Jo, përsëriti gruaja. Nëse do të ftoni mysafir dhe t'i vini për të fjetur në katin e poshtëm, do t'ju duhet të përdoni këtu shkallë. Keni fotografi të katit të poshtëm? Kam frikë se nuk ka shumë për të parë atje. Është vetëm një dhomë dhe lavanderia. Vetëm kaq? Është edhe një depo, por nuk ofruat për qiramarsit. Pronarët kanë kyçur gjërat personale atje. Po ndërtesat e tjera, keni këtë pronë? Ka pasur dikur, tha ajo, por u prishën gjatë renovimeve të fundit që u bën. Ai vuri buzën e gaz, mbylli broshurën dhe e kaloi përmes tavolinës drejt gruas. Them se e gjeta atë që më duhet. Kur keni ndërmend ta merrni? Pranverën që vjen. Por nëse është e mundur, shtoj pas pak, do doja ta shikoja që tani. Kam frikë se tani është e zënë. Vërtet, deri kur? Qera Marsit kanë thënë se do të larguon që aty pas 3 ditësh. Kam frikë se deri atëherë unë do të kem ikur nga Provence. Më vjen keq, tha gruaja. Gabrieli e kaloi pjesën tjetër të pasdites, duke u shëtitur si klienti i interesuar për të marrë me qira një vilë në Luberon. Duke u endur me motorin e ti deri në Perëndim, kur e parkoi atë në një vend të izoluar në buzë të luginës me 3 vilat. Kelleri duhej të vinte aty në orën 6 fiks, por kaluan 10 minuta dhe nuk po dukej kërkon. Atëherë Gabrieli ndjeu praninë dikujt pas shpine. U kthye befas dhe pa anglezin që qëndronte në errësirë, i ngurtë si një statuj. Sa kohë ke që qëndron aty? E pyeti Gabrieli. 10 minuta, ja ktheu Kelleri. Gabrieli ndezi motorin dhe u nisën. Pjesa 18. Apt, France. Kelleri i tha portierit se kishte ecur në përmale, prandaj i kishte faqet dhe shpatullat me pluhur, e rrobat i mbanin gjithashtu ataron. Kur hyri në dhomën e ti, u rrojt me kujdes dhe ndezi cigaren e parë në 2 ditë. Pastaj zbriti në restorant, ku hëngri një vak të bolshëm dhe pijëm një shishe të shtrejnët vere Bordeaux, të cilin e kishte marrë në qilarin e Marcel Lacruas. I kënaqër, me pas eci rrugëve të heshtura të qytetit e vjetër, deri te Bazilika. Aniata ishte zhytur në errësirë dhe duke e shkretuar përveç branisë Gabrielit, i cili ishte ulur para restave me qërin të ndezur. A je i sigurt, e pyeti ai Kellerin kur ju afrua. Po, ja ktheu Kelleri, duke pohuar nga dalë. Ti e pe atë? Jo. Atëherë nga e di që është atje. E di sepse i dalloj veprimet kriminale, tha Kelleri i bindur. Atje, ose ka një laborator droge, ose po shpikin do një bombë, ose mbaj një vajzë angleze të rëmbyer. Unë jam i sigur për këtë të fundit. Sa veta ishin në atë shtëpi? Brosardi, një grua dhe dy marsrejes të tjerë. Djemë nuk dalin gjatë ditës, por natën dalin për të pirë cigare dhe për të marrë ajrë të pastër. Shkojnë vizitorë. Kelleri tundi kokën dhe tha. Gruaja del një herë në ditë për të bërë psonisje dhe për të përshëndetur fëmijët. Lëvizjet e tjera nuk ka. Sa vënuat ajo kur del? Ditën e parë u vënua 1 orë 28 minuta, ndërsa ditën e dytë 2 orë 20 minuta. E adhuroj saksinë tënde, se mos kisha punë tjetër. Gabrieli e pyeti se si e kalon të ditën brosardi. Ai stiret sikur është me pushime, shpjegoi Kelleri, por bën edhe ndonjë xhiro rreth rrotull vilës për të hedhur ndonjë sy. Madje një dy herë, për pak jemi përplasur. Çfar bëj natën? Njeri rrit gjithmonë zhuar, shikojnë televizor në dhomën e ndenjes ose dalin në kopsht. Nga e dalën ti që shikojnë televizor? Ndriçimi i televizorit dalohet nga dritarët. Me qëra fjala, shtojaj, dritarët nuk hapen kur, asnjëherë. Po ndonjë dritë tjetër rrit ndezur natën? Brenda jo, tha Kelleri, por jashtë dritat rrin të ndezura si për kryshlindje. Gabrieli u ngrys. Kellerit ju hap goja dhe më pas e pyeti për Parisin. Ishte i ftoft. Parisi apo takimi? Të dyat, ja ktheu Gabrieli. Sidomos kur unë sugjerova të merreshin autoritetet franceze me shpëtimin. Pse duhet ta bëjnë këtë? Kështu tha edhe Grahami. Me habite.
ti me ndon njësoj si ata të Downing Street. Kelleri bëri sikur nuk e dëgjoj këtë. Gabrieli pa dritën e valvitur të qerinjëve para se ti tregon të Kellerit se si shkoj pjesa tjetër e takimit me Graham Seymour. Për vend strehimin e sigurt të byros në Cherbourg. Për komitetin e pritjes që do të ngrinë të byroja dhe për kthimin e ti të qetë në Angli, me një pasaport false të siguruar po nga byroja. Gjithçka ishte llogaritur përveç një gjeje. Ata duhet të nxjerrnin Madalenën nga ajo vilë shpejt dhe pa bërbuj. Pa të shtena armësh dhe pa ndjekje me makinë. Të shtenat e armëve janë për kaubojt, tha Kelleri. Ndërsa ndjekjet me makina, njerëz t'i shohin vetëm në për filma. Si do të kalojmë në hapësirën e ndryshuar pa na vënë re rojat? Nuk do të kalojmë. Ma shpjego pa këtë. Kelleri ja shpjegoj. Po sikur të zbres Brosardi, apo ndonjë nga të tjerët. Atëhere, ai që do të zbres mund të hajë ndonjë plumb. Jo mundet, por do të hajë se zbën, shtoi Gabrieli dhe pa me seriozitet Kellerin për një qast. E ke idenë se çfarë mund të ndodhë kur policia të zbuloj kufomat e tyre? Do të fillojnë të pyesin banorët rreth e rrotull, dhe nuk do të kaloj shumë, derisa të krijojnë identitetin e një ish antari të sasit, i cili duhet i kishte humbur jetën në Irak. Mos harro edhe pamjet e kamerave të sigurisë në hotel. Me atë punë, do të merret makja. Zotë thuash më këtë, që unë do të shkoj në Korsik dhe do të zgjidh prej atje këtë punë. Mund të kaloj kohë gjatë para se të mund të dalësh me këtë i rotull, sa Gabrielin. Shumë kohë, do të bëj edhe këtë sakrificë. Për mbretreshen dhe atë dhe unë tëndë, për vajzen. Gabrieli e pa Kellerin e hesje për një qastë. Me duket se i paske zet ata që lëndojnë femrat e pafajshme, apo jo? Kelleri pohoj me kokë nga dalë. Do të me tregosh në një gjë. Mund të të duket e pabesueshme, tha Kelleri, por nuk jam në humor për të hapur librin e kujtimeve me ty. Gabrieli buzëqeshi. Pas ka shpresë edhe për ty, do më thënë Keller. Një fije, ja ktheu anglezi. Gabrieli ndjev zhurmë hapash në kishë, dhe kur u kthye, pa prap gruan me mushamen e shiut, tek este nga dalë drejt anijatës. Serish, ajo ndalë për një qast para altarit kryesor, dhe bëri kryqin me kujdes, duke vendoren nga balin e zemër, e pastaj në shpatullën e majtë dhe në të djathën. Afati i fundit është nesër, tha Gabrieli. Pra ne duhet të mësyjmë sonte. Sa më shpejt, aq më mirë. Na duhen më shumë forca që të mbarojmë punë shpejt, tha Gabrieli zymt. E di, mund të shkojnë ketë shumë gjëra. E di edhe këtë. Nuk e dim as nëse ajo është në gjendje të hecë, po nuk që do të marim në kra, tha Kelleri. Nuk do të ishte hera e parë për mua. Kam bajtur shumë shok në kra në fushbetej. Gabrieli pa gruan me mëshamën e erët, që i kishte ngullur sytë në hapsirë, e me pas flakën e qerinjive që valvite i nga dalë. Kush me ndon ti se është, pyeti pas pak. Kush? Poli. Nuk e di, tha Kelleri duke u ngritur, por di që po e kapa është i vdekur. Kur dole nga kisha, Gabrieli u kthye në hotel, ku njoftoi menaxherin se do të largohej prej aty. E siguroi se nuk ishte ndonjë gjë serioze, ishte thjesht një krizë e vogël familjare, të cilën vetëm ai, Herr Johannes Klempi, që se kishte shokun, mund ta zgjidhte. Menaxheri buzëqeshi me keqardhje, por në të vërtetë ishte i kënaqur që ai do të largohej nga hoteli. Pastrueset e dhomave e kishin cilësuar atë haptazi si klientin më të mërzitshëm të sezonit. Madje mafuzi, portieri i hotelit, nuk donte të ta shikonte me sy fare. Por pikërisht ai, mafuzi i cili qëndronte si shtyllë te porta e hotelit, e përshëndeti me mirësjellje kur doli prej atje. Gabrieli erdhi rrotull rrugëve të qytetit për disa minuta për t'u siguruar se nuk po e ndisin. Pastaj me dritën e përparme të fikur, u ra përmes rrugëve të ngushta me pluhur e zhavër, përgjat luginës me tri vilat. Njëra prej tyre, ajo në lindje, ishte ndriçuar si për ndonjë rast të veçantë. Kelleri po e priste mes një vendi me pisha, me sytë gjithë vëmendje nga vila. Gabrieli ju afrua dhe filloi të shihte edhe aja ndej. Disa minuta me pas, në kopsht u shfaq hija e dikujt, dhe u ndez një dritë tjetër. Kelleri zgjati krahun dhe përshpëriti. Bam, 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 je i vdekur. Ata ndenjen poshtë pisave derisa hija u kthye në vilë.
pastaj ullin e rena ultin e kelerit dhe rajen detajet e fundit të mesymjes e tyre. Falen për pozicionet, drejtimin nga do të qëllonin dhe si do të vepranin kur të hynin e vil. Pas 20 minuta diskutimesh, e vetëmja gjë që kishte mbetur për të vendosur, ishte se cili do të qëllon të i pari. Gabrieli, këmgullit e ishte aj, por kelleri nuk pranoj. I kujtoj sa i kishte arritur numrin me të lartë e vrasjeve në Hereford. Ato kanë qenë prova, tha Gabrieli, pa i kushtuar rëndësi faktit. Prova me plumba të vërtet, i kujtoj kelleri. Prap prova mbeten. Ore, ku dhe dëdalesh ti? Unë kam qëlluar njëherë një terrorist palestines në lullet e balit, edhe pse isha duke ecur me motor. E pastaj qëfar? Terroristi ishte ullur një kafenet e mbushur me njerëz në bulevardin Saint-Germain në Paris. Po, tha kelleri, gjoja i mërzitur. Me duket se kam lexuar diçka për këtë në librat e mi të historisë. Përfundimisht, e lan ta vendosnin kok apil. Kujdes se mos humbet, tha Gabrieli. Unë nuk humbas kur. Ndërko ora po shkonte 8, ishte ende herët. Kelleri mbylli sytë dhe mori një sygjum, ndërsa Gabrieli nuk janë donë të sytë viles në lindje të luginës. A i imaginoj një dhomë të vogël në katin e poshtëm, ku ndodhe një shtrat portativ, një kapuq, një kovë që shërbente si toalet, muret me sfungjer për të mbytur të bërtiturat dhe një femrë që nuk ishte me në vete. Për një qast, e imaginoj vetën duke ecur në debor në malet e Rusis, drejt një dashaje përgjat një pylli me meshtenka. Por shumë shpejt e largoj atë mendim dhe kaloj gishtat në për koralin e kuq që i varej në qafë. Pas ti të vdes ajo, kujtoj aj, ti do ta mësosh të vërtetën. 4 orë me pas, aje shkundi let kelerin nga shpatullat. Kelleri u ngrit sa kaq. Doli nga makina, e nxori çantën e shpinës nga bagazhi, nxori prej aty dy rrotulla me shërit ngjitës. Një palë dëra të mëdha dhe dy silenciatorë, një për pistoletën e vet dhe tjetrën për beretën e Gabrielit. Gabrieli e vidhosi silenciatorin në tytën e beretës. Pastaj hodhi çantën e shpinë dhe ndoqi kelerin përmes pishave e përgjat buzës së luginës. Ishte një natë pa yje, pa hën dhe pa një pohiz ere. Kelleri leviste në qetësi përmes shkurëve dhe formacioneve shkëmbure, ngadalë sikur të ishte nën ujë. Çdo disa hapa ngrinte dorën e djathtë dhe Gabrieli pastaj ndalej sa kaq. Ky ishte komunikimi i vetëm që bën atë copë rrugë. Nuk ishte nevoja për më shumë. Çdo hap, çdo lëvizje ishte diskutuar paraprakisht. Kur mbërritën në rrezet e kodrës u ndal. Kelleri mori për nga ana jugore e vilës dhe u vendos në një kanal drenazhimi. Ndërsa Gabrieli për nga ana lindore derisa u shën në një shqopisht. Pozicioni i tij ishte 15 metra për tej vilës ku ndriçimi jashtëm i vilës nuk mbërrinte dhe mbërritërinte errësirë. Përballë tij ishte një portë franceze që të çonte nga kopshti i vilës në dhomën e ndenjes. Nga grillat ai pa dritën e televizorit dhe ju dukse pikasi edhe hije në një femre. Pa orën. Kishte shkuar 2:37 pas mesnatë. U mbeteshin edhe 3 orë errësirë, e pastaj do të zbarte dita. Nëse ai tipi i cili dilte ndonjëherë në kopsht për të marrë ajër të pastër nuk dilte gjatë kësaj kohe, nuk do të dilte më. Me siguri që do të dilte, ndonse ishte një natë pa hënë dhe pa erë. E kur të dilte nga kanali i drenazhimit në pjesën jugore të vilës, do të vinte një plumb i vetëm. Atëherë do të niste krevati portativ, prangat, kova që shërbente si toalet dhe vajza që nuk ishte me në vete. Pastërisht orën, kishin kaluar vetëm 2 minuta. Ai dridhej nga të ftohtit. Ndoshta nuk e kishte pasur keq kelleri, kur i tha se ai ishte agent i mësuar të vepronte nga zyra dhe jo në terren. Për ta kaluar disikuan, imagjinoj sikur nuk ishte me një shqopisht, por para një kanavace, para pikturës që kishte lënë për gjysmë në Jeruzalem, Suzanës, duke u larë në kopshtin e saj, para syve të më të mëshmeve të fshatit. Sërish, vuri Madalene në rolin e Suzanës, ndonë se plagët që po i shëronte, tani nuk ja hapte me koha, por robrimi. Po punonte nga dal, por me përqendrimin më të lartë, duke i riparuar plagët në kyqet e duarve, duke i shtuar me shpatullave të atrofizuara dhe ngjyrë faqeve të zbehura. Gjatë gjithë kohës, vëzhgonte kalimin e minutave dhe nuk janë danë të sytë vilës, e cila i shfaqej në sfondin e pikturës. Për 2 orë nuk pati asnjë lëvizje.
Pastaj, sa po në qiell u hap rezja e parë e dritës, një nga dyert franceze u hap nga dalë dhe prej saj doli në kopsht një burë. Ai hapi krat, hodhi syt majtas, pastaj gjathas dhe sërisht majtas. Me kërkesën e Madalenës, Gabrieli e përfundoi shpejt e shpejt restaurimin dhe kur pa një drit nga ana jugore, u ngrit me armën në dorë dhe nisi të vraponte. Pjesa 19. Liberon, Francë. Në kohën kur shkeli kufit e dritës, Gabrieli pa kelerin duke mesyur me shpejtësi për mes kopshtit. Anglezi mbërriti të dyrët e hapura franceze dhe zuri pozicionin në të majtë të tyre. Gabrieli shkoj në të djathë dhe i hodhi një sy të shpejt një riut, i cili disa sekunda me parë kishte dalë në kopsht për të marë pak ajer të pastër. Nuk ishte nevoja të maste pulsin sepse sa kaqë, pistoleta e kalibrit 25 e kelerit qëlloj duke i përshkuar kafkën ati. Ai asë që e mori verse nga i erdi dhe ndoshta vdes që para se të binte për tokë. Gabrieli mendoj se kjo ishte një mënyre denjë për t'u larguar nga kjo botë, qoftë për një kriminel, ushtar apo këdo tjetër. Hodhi syt nga keleri, pozicionet e tyre ishin identike, me një shpatull të mbështetur në pjesën e jashtme të vilës. Dy duart e mbërthyera pas armës me tytin e drejtuar për tokë. Pas disa sekundash, keleria bëri me kokë, pastaj ngriti pistoletën para syve dhe hyri në vilë në heshtje. Gabrieli e ndoqi, duke mbuluar djathas, teksa keleri vëzhgon të pjesën e majtë të dhomës. Nuk ishte asnjë lëvizje dhe asnjë tingull tjetër veç atit të televizorit, ku Jimmy Stewart po tërhiste Kim Novakun nga ujrat e gjirit të San Franciscos. Në dhomë dihej aroma e ushqimit të prishur, e duhanit dhe e verës e derdhur. Nga do të zinte syri kuti kartoni bosh. Një muaj në Provence, mendoj Gabrieli, jetë si pas stilit e kriminelve francez. Kelleri bëri disa hapa para për mes dritës e televizorit, pa e ullur pistoletën në vigilencë të plot. Gabrieli qëndron të gjysmë hapi mbrapa ti, me armën e drejtuar në krahun e kundërt me të, por me levizjet e njëjta. Kështu mbërrite në një mur të arkuar, i cili ndan të dhomën e ndenjes me atë ngrenjes. Gabrieli hodhi një sy brenda saj duke drejtuar armën në të gjitha drejtimet, pastaj pa edhe nga ana e kelerit. Në hyrjet e kuzhinës, përsëriti të njëjta levizje. Doli se të dyja dhomat ishin bësh, të mbushura vetëm me pjatat e palara dhe kuti kartoni si për njëra tjetrës. Pistleku i ati vendi bëri që Gabrieli t'i vlën të gjaku nga inati. Dihej se kriminele që jetonin si dera i trajtonin shumë keq pengjet. Në fund, mbërritën të porta e vilës. Ishte vendi i vetëm në vilë që ngjante me fotografi që kishte parë Gabrieli në zyrat e agjencionit imobiliar të Liberonit. Porta e rënd prej druri, tavolina e vogël dekorative, dy pal shkallët me gur gëlqeror, njëra prej të cilave të qënte në katin e dytë, ndërsa tjetra në bodrum. Të dy ato tani ishin zhytu në ersirë. Kelleri zuri pozicionin mes dy pal shkallëve teksa Gabrieli nxori një elektrik dore nga xhepi, por nuk e ndezi. Zbriti verbazi e nga dal 4 shkallë. Kur arritën e gjysmë të tyre, dëgjoj një tingull nga sipër. Ishin zhurm hapash të shpejt. Pastaj dëgjoj dy tinguj të mbytur. Njëri ishte tingulli i një 45-she, që bëri shpejt e shpejt dy goditjet e një pasnjëshme. Dikush kishte zbritur poshtë. Dikush ishte përplasur me një rrymë që kishte arritur numrin më të lartë e vrasjeve në Hereford. Dikush kishte vdekur. Gabrieli ndezi elektrikun e dorës dhe i zbriti shkallët si era, dy nga dy. Në fund të tyre, ndodhe një hall me një dysheme të shtruar me plaka dhe dyer në të tri muret. Depoja e pronarit ishte në të majt. Në ndriçimin e elektrikut e dorës, dryni i saj shkëlqeu, shenjë që tregonte se ishte ende i ri. Gabrieli lëshoi çantën nga shpina, nxori dërat, i shtrëngoi dhe i rrotulloi disa herë rreth drynit derisa e hapi duke e shpartalluar dhe e hodhi derën për tokë fuqishëm. Aroma brenda depos i bëre përshtypje sa kaq. Erë djerëse që ti silte zorët në fytë. Ishte era një njeriu të mbajtur pëngë. Kaloi elektrikun në përgjith hapsiren. Aty pa krevatin portativ, prangat, kapuqin, kovën që shërbente si tualet dhe muret me sfungjer për të mbytur klithman.
por Madalena nuk ishte aty. Siper u dëgjuan edhe dy zhurma të mbytura nga 25 shija e kelerit, pastaj edhe dy të tjera. Trupi i parë ishte në korridor, në rrezet e shkallëve që të qënte në katin e sipërme. Ishte një nga eroja që nuk dilte nga vila. Tani fal dy shkrepjeve të pistoletës me kaliber 25, a ishte bërë fërtel. E njëta gjë vlente edhe për Rene Brosardin, i cili ishte shtrirë gjere gjatë pran ti me armen që nuk mundi ta shkrepte në dorë. Në shesh pushimin e katit të dytë, gjende i gruaja. Kelleri nuk ishte dashur ta qëllon të atë, por kishte qenë i detyruar. Ajo i kishte drejtuar armen dhe duke i që e kishte seriozisht, me gjithat, ai nuk e kishte qëlluar në fityrë, por dyhen në pjesën e sipërme të trupit. Për pasoj, ajo ishte e vetmja ndër të tre e ndë gjallë. Gabrieli ra në gjunë pransaj dhe i mbajti dorën. Kur e preku, ishte e ftohtë. Do të vdes, e pyeti ajo. Jo, ja kthevaj, duke ja shtrënguar le dorën. Nuk do të vdesesh. Më ndimo, i tha ajo, më ndimo të lutëm. Do të ndimoj, ju përgjigj Gabrieli, por edhe ti duhet të më ndimosh mua. Më thuaj ku mund ta gjej vajzën. Ajo nuk është këtu. Po ku është? Gruaja u përpojste në zirë të disa fjallë nga goja, por nuk mundi. Ku është? E përsëriti pyetjen Gabrieli. Të betohem që nuk e di, u përgjigjajo, duke u dridhur dhe sytë e saj po e humbisnin për qëndrimin. Të lutëm për shpëriti, më ndihmo. Kur ka qenë këtu për herë të fundit? Para dy ditësh. Jo, para tri ditësh. Kur? Nuk e kujtaj mirë. Të lutëm, më ndihmo. Ajo ishte këtu para apo pasi ti dhe Brosardi shkuat në AI. Nga e diti që ne shkuam atje. Përgjigju, i tha Gabrieli duke ja shtrënguar sërish dorën. Për para apo pas? Atë natë erdhi. Kush e mori? Poli. Vetëm Poli? Po. Ku e qaj? Në vendstrehimin tjetër. Kështu e quajti ai, vendstrehimin tjetër? Po. Ku ndodhet ai vend? Nuk e di. Ma thuaj, i përsëriti Gabrieli. Poli nuk na tregoi vendin, por e quajti sigurimi operativ. Pikërisht këto fjalë përdori, sigurimi operativ. Ajo pohoi me kokë. Sa vendstrehime të sigurta ka atje? Nuk e di. 2, 3. Poli nuk na e tha kët. Sa ku ka qëndruar ajo atje? Që në fillim ka qenë atje, tha gruaja dhe pastaj dha shpirt. Ata i shtrinë të katra kufomat në dyshemen e depos dhe i mbuluan me qerçaf të bardh e të pastër. Nuk ishin shtë bënin për gjaku në për shtepi. Por kur dolen jashtë, Gabrieli u dha një zor shpejt e shpejt gurve të kopshit për të fshirë gjurme të asaj që kishtë ndodhur atje. Mendoj se kishin 28 orë ko, para se punonësja e agjensis imobiliare të Liberonit të vinte për të marë qelësat e klienteve, të cilet do të largoheshin, dhe të merej me pastrimin. Pasi të zbulon të gjakun, ajo do të njofton të menjerë gjandarmerin, që me pas do të zbulon të edhe 4 kufumat në depon e prunarve të vilës. Një depo e boshatisur dhe e këthyrë në qeli për viktime në rëmbyrë. 28 orë, mendoj Gabrieli. Ndoshta edhe diçka me shumë, por jo shumë. Kur ata u larguan nga lugina dhe u këthyë në vendin ku kishin len motorin dhe Renaultin e vjetër të kellerit, kishte nisur të zbarë të dita. Gabrieli u ndalë të hethe edhe një sy të fundit. E vetëmja gjë që leviste në luginën poshtyre ishte figura një bujku në përvreshta. Futën çantat e shpinës në bagazhin e makinës e kellerit dhe udhëtuan veçmas për në bo, ku ndaluan për një brioche dhe macchiato në një kafenete mbushur me vendas faqekuq. Aroma e bukës e sapo pjekur, pa pritma se bëri Gabrielin të ndije i keq. I telefonoi Graham Seymourit në Londër dhe në një gjuhë të koduar i raportoi se misione kishte dështuar. Madalena kishte qenë në Advil me parë, por e kishin shpërngulur para afro 72 orësh. Pista e tyre kishte dale pa vlefshme, i tha i para se ta mbyllte. Tani nuk mbetej vetë se të prisnin që Poli të bënte kërkesat e radhës. Po sikur ai të mendoj se është shumë e rrezikshme të paraqes kërkesat e tjera tani, pyeti Kelleri. Po sikur ta vras. Pse je gjithmonë kaq pesimisti? Me duket se ke filluar të menxjerrësh mua i natin. Ata u larguan nga Liberoni, nga e njëjta rrugë që kishin marrë atë natë që kishin ndjekur Rene Brosardin dhe gruan nga ai,
poshtë shpatit e masivit për gjatë lumit Durans. Lan pas bregun e rezervuarit në Shën Kristof, derisa në fund bërritën në Marseille. Në drek, nise një traget për në Korsik. Blenë se cili nga një bilet dhe me pas ullën në tavolinat e veçanta, por pra njeri tjetrit në një kafe në port. Gabrieli piu qaj, dërsa Keller i birë. Ai duke që ishte i ngrysur. Nuk i ndodhte shpesh të kthehej në Korsik pa e përmbushur misionin e tij. Nuk ishte fajyt, i tha Gabrieli. Unë të thashë a ishte atje, u përgjigjaj. Por ajo nuk ishte. Por të gjitha shenja tregonin se do të ishte. Pse pyeti Kelleri? Pse bënin roje me turne kur Madalena ishte larguar që aty? Atë qast, celulari i Gabrielit u drodh. Ai ngriti nga dalë të veshi, e dëgjoj me qëtësi dhe pastaj e vendosim i tavolin. Graham ishte, e pyeti Kelleri. Gabrieli po ai me kokë. Dikush kishte lënë një telefon të ngjitur poshtë një stoli në parkun Heidenbrum. Ku është ai telefon tani? Në Downing Street. Kur duhet të telefonoj ai? Pas 5 minutash. Kelleri përfundoi birën dhe porositi sa kaq një tjetër. Kaluan 5 minuta, pastaj edhe 5 të tjera. Nga jashtë u dëgjua një njoftim që këshillonte pasagjerët e tragetit për në Korsik të bëheshin gati. Zëri i magnetofonit tuaj se e mbyti zhurmën e celularit e Gabrielit që rastërish. Ai e ngriti, e vuri nga dalë të veshi dhe sërish të dëgjoj në heshtje. Hë, pyeti Kelleri, pasi ai futi celularin e gjep. Poli e ka bërë kërkesën e ti. Sa kërkon? 10 milion euro. Vetëm kaq? Jo, tha Gabrieli. Kryeministri do të flasë me mua. Jashtë, një varg makinash po futeshin në traget. Kelleri u ngrit në këmbë dhe Gabrieli e përcolli me sy teksa largohej.